Përshëndetje gjithve, unë jam Grafia dhe sot jena rikëthy me një video tjetër, me një vlog tjetër. Sot Grafi është e mojtë premtimin që e ka dhenë para 3 muajve, kur kemi qenë në karantin. Kjo video është Grafi duke shku në Qilan, në Italinë e vogël. Në Italia, makaroni, shpageto, pizza, capriccioso, Besoj që sot kena me kalu shumë mirë, ku me shku me taku Poshën, Viskin edhe Previn me ata që luaj gjithmonë Fortnite. Jo, gjithmonë, do më thonë kohët vetë fundit që jam të luaj mas shumë ti me ta. Edhe kemi bo një farë lidhjet mirë, një farë shoshnijet mirë, për këtë arsye, po shkon Grafi në Qilan, mi vizitu. E ka thonë premtimin, premtimin duhet me majtë. Ju, pa pritu hiq, boni shumë like-a, edhe mos haroni me shkrujt në i koment diçka të mire. Djema është ora 12:45 edhe sot ka pas me dal do më thonë videoja që e ku mbo me Ulpin me Helium Challenge. E po ta kohën vesh pak në kolon sa kesh, mi lexu disa komente. E ku mbo që te për e pas këtë pëlqy videon edhe po keni qef halo video tjera me marrë pjesë Ulpi. Nuk e di, nuk muj mi ju garantu që mundëmi me bo gjithmon video bashk, ama besoj që ka me marrë pjesë edhe në disa video tjera deri sa na bot YouTube-ja komplet bajat. Po ju premtoj këtë sen që ka me pas edhe nëj video tjetër me to. Mos t'ja unin se besoj që e pas këtë pëlqy shumë kështu si kështu që e Grafit me ardhë me bo video me Grafin bashk. Jo, djema veç sa e thira Poshën edhe më tha veç het një 200 metra ma poshta e kini farë në në djathë thahin. Indero me e lodh, a me veta po një pytje? E sa doktori, më se ka qëtu shpijen? Që kjo, a? Fajnë dirit shumë. A po të vërë najsan? Ta shvjenaj, se ku mu taku me to? Po, a qëto dyrë t'jatë me një herë t'i tina qëto? Që kjo për bolla, po? Jo, qëto me një herë në të majtë. A qëto në majtë? A ne a mu i me lonë kjerin qëtu diku? Fajnë dirit. Djema, pas në ardhë bashkë objekti Poshës. Po di që kjo logja këtu, far logja kukë. Që kjo garan që kjo qëtu është. Që ku e ka. Valaj që keri. Ma veç po më vinë mesajët për i Viskit edhe Previt. Posha tha që tash po vi, veç po më vinë mesajët. Rrë që aty mos livrit që po vim na, po vim. A që për i presi që tu të shojim për erët par takimin Grafi me bashk ekipën e ti për Fortnite. Folat diçka për që a folat s'dijas vet, e kuptoni dhe ju. Sa ju pa qëtu me një taksi, kur qysh s'mujta mja gjithë poshtë, shpijen e kishin katun, vla, zdi. Hez drejt, hindjath, majt, Previ, alloj në rujt, shumë largë. Visori, mo, zdi, zdi, që kam ju thanë. Ju pa në taksi qëtu, tash në taksi që përshkojmë me poshtën. Bendishek, kishin, kishek. Ulica, ulica, langver strase. Kjo poshtëa, për mas e kemi Previn edhe Viskin. Për shëndetje, jemi të shku për momentin me një restoran të planeti për ndryshe, me shku me hongër me mush pak barkin se te për Grafi pima në gjithës ka hongër kur gjo. Ma në fund u taku 4 që e frikshme që Grafi i ka premtu flutra në barkë, flutra në barkë, po zilën flutra të kërë, flutra në barkë, kur e kom po Grafin, se është të jetë. Maj mirë së në live. Oh! Maj mirë së në live të jemë kohë, knapëshe. 2 metra njëri vesh kërë e kom po Previn. Si marins. 13 vjetë si marins 2 metra. 13 vjetë i kia. Mu se kam të vjetë. Eja, sa une, more, sa une. Une i kom njështë një vjetë, ky sa une i gote. Një e note, tre, a katër, jom. Po kur të rritët? Kur bërë ca unë e 2-15 ka u bo. Po s'ka faj, këqyre me pisha mirët. E... si pishu ka bo. Gjera, për s'ta s'ka u zhë ma shumë, dhe shkëm të restoranti. Erdhën të gjëkuj ambienti. Po është a këtë folë? Kështë një thonë nga vila ljo pa hongër këtu. Po? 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 Po?
Ma i mirë në Prizren ku o përvaje. Kur shkoj në Prizren, din ashtë ta me jesh do vene, po nuk di si disa, një Prizren ali që mi kalzën. Ose kjo me orë në Gjilan, kjo din ashtë ta vene, po jo... I di disa rrugë kryesora, ama bogozet, smujsh. Ta që jap një komend për ushqime. Kujt Maldive, posha ja ka pru. A ki pru nëjë peshja jo? Jo në Maldive, një peshja qërë. Që një gjem qëfar uj? Wow. Koronavirusi. Që një zanjeri. Nisë një vjet i bona, edhe njëtën tem për herë por po shoh aparat bardh. Poshtë sa jet i pote? 25. Edhe njëtë edhe poshtë në qatë menim. Kur s'ku po të bonë? Bile bashkë me nëma të është mi amarë se mu më vynë të i bardh, më shkën. A visar? Sa e shetë? Da, ka bëdhë po, shku të rëmpin shoda. A kështë më pazarë? Qa ka me ungër shtu? Qa të kështë qëfë të? Përgadit jetë. Hajtë përbojmë një pëzje dhe tani që jem prapë në ushqime. Tërsa janë njësa me hunger pak, po mëronë menë që më duko vloga dhe pa tjetër deshta me qështë ushqimin. Edhe që tash pritën komentet. Dikush s'ka, dikush s'ka. Pojmë mas pari me një copë Skënderbeg, me mish viqi, me kashkaval, risotto, këpurda, me mish kuqa, me mish viqi, që apo di, që ajo është. Pasha, gafi, Previ, Skënderbega, viski, të marrë biftek me sos këpurdash. Skuza. Salotat on top, mishi, tepër i mirë, tepër ushqim i mirë edhe shumë i shishëm. Ju rekomandoj djema më ardhë dhe ju këtu. Ka vjallë. Vecë sa hongrën buk e krytëm ushqimin. Tash po i pim kërte posha. Edhe ushqimi ke perfekt. Pi numri 0 deri në 10 numri... Pa dyshim që vajqin ku me e dhënë. Shkuj restoran Planeti Ekstrem u konë baba. Shumë në kam pritë. Baba për ikona edhe mikpritësa edhe... Së përdi shka me thonë ma shumë, së përdi shka me përshkru senin matë mirë që o. Pak si nëzët po shumë. Qëta është të shumë? Ta është me njerë bu këtu klima. Paske panoram krejt, a? Qa bojmë një review më kjerit, e? E më dhe se dhe kjo video për 24 orë 100 mishin të më kokë. O të lidh nga se BMW-ja pa u lidh. S'bon. Vërtet, po njëjtë edhe kjo e paska. Djema, e kena edhe një surprizë për ju, tash lokacioni ose destinacioni tjetër ka më konë. Qoma lokacionin. Destinacioni tjetër është... është sekret. Veç pritni edhe e shini se... ku kena mu kon. A kena mu kon me tesha, apo tesha, shijet në video. Kejto qia! Që ti një bomën. Qikos të ndëruar, jemi këtu, si që fatë surpriza e radhës, ishte kjo mbra. Pasha, viski, gafi, edhe previ. Kena në sëpo këtu me la pak qupi qupi. Qërë një pota, pota. Qeshtë tu, jena lo, edhe shkëshini zingjiri poshës Versace. Hajde sot, hajde bëzho! Ha ha ha!
Tu në lëshu posha gjakuzin. Po ta them po. Reuma. Njesh albunin, njesh. Po ta posh pasha familje ka fe. Po ta posh pasha familje. Po ma fe pasha familje. Që visori kve ka të sërjevën këtu ma vunë këmë të anë në vadit parin. Ua pa posh ma fej pasha familje na, o re uma. Ua pa posh të e. Ua pa posh të e. Që që tu e thy në gjakuzi. Vesh që dhe prejvi ku u koni ullën. Kthe shpinën, kthe. Qyra? Ju ka aje. E Asania se ku qirë s'ka këqyre, këte. Aha. Gjushtë. Gjithë më longa ka mon, edhe që të mi abo. A e një më normal ju? A e me ti normal, e di që je ka thru. Ko? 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 Ja, merë, sens po shok. Sens po shok. O, ma mu mu telefoni, a to ajta në, sens po shok. Lur, lur. Që të qia, që të mi bohëne. Qeni e në arë këtu në Rolls Royce jena për momentin. Këtu o dekori tavonit i Rolls Royce-ës. Dhe kena e sot poshtë të pelinë. Kjo o dhoma e kripës. Këtu mundemi në resi. Po poshtë për atë e ka përshë më mëllë. Mëshme në një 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 që do. Fuk! Vjan! Kur t'ka thonë mëshme? Përshë familje për atë e këtë. Dhe një atë e mëllë. Afro, kena me provu, a është e krypshme seriosisht të kjoj, Sani, me gu? Mo. Oh my god, kryp. Po së zonë. Pasha së zonë. Krypej. E po marë krypej. Ajë përshme na ora atonë, ta këshyri me po mërë. Ta dore që kur dëshë, mërë më sënë të një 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 një. O, familjen. Shtetëm, shtetëm. O, shtetëm. A, më të tutë? Vëllaj jo, po s'ka qyse, kështë e shërë. A, lirështë. E këtë thot qia! E që tu s'pe kuptoj pëse me ne që tu ke shumë kur? Kërë mi maloje se... Dë më thonë është mirë, a? është mirë, po për... Kërë mi maloje se... Zakonishtë... Për bubrek? Jo, për nishkin. O, për më hollu këtu për duka marë. Për më hollu, o. Dhe që dhja, unë jem këtu pasha, së një flinë. Që ti mi bune... O, që më ka marrë kështë, më majë dhe... O, në bujnë në qëtë. A, në ma jetë të foto. Jo, jo, se të shkua, shë. Gjema këtu direkt prej saunës me ngjyrë të kuqe, si me paskon me nëjë farë veni, jashtë në Europë. Komoran, si më konë komoran. Si më konë komoran, a këtu jena në Gjilan edhe shumë veni perfekt për dohët. Shumë dzet, shumë mirë për me ta relaxu trupin. Po, qëre njërë sa që po më shkonë? Kjo të më thonë, këto të këqijat vi heke. Këtë këqijat, stresin. Këto të këqijat! Këtë të mi pone! Shemi djeme edhe në të fishina prap, edhe besa e kena manu i nërgjile pak me bocil, këtu me poshin edhe me disko. Ja ku jemi këtu direkt prej Shishës, Poshës, Gafit, Rinskit, nese, kësaj hoteli të këtu, ka përësit në dhe, po shkojmë pak me boqil, pa u la, pa hinë saun, pa hinë gjakuzi, direkt të këtu. O, pa i njerë të kupan Pasha. Kino qitë pak mandarin, i rrëdhe i të baj kërkos i preferot me rejtë të bakë të nëzhe. O, që janë o, që janë o, Më ma një foto! Më ma një foto! Ebe pëse, të bruda nuk o me rëndësi tymi, qa shumë se e qenë është poshia, ajo është rëndë. Nërgjile pa që tymë së knoqë me vi. Nuk të knoqë, dhe së në zëtë jam. Dhe që tymë, babo, të rëndë. Një ofë në du një forë, një forë, ka që qenë me tymi.
Timi Klas, është e vërtet, i kanë marrë një 20 veta, edhe i kanë shtime një shpillë, edhe ja kanë shuk ketë dritat, edhe i kanë lonë me pitë cigaren. Për një mujë ose dë, thujnë, e kanë lonë ketë cigaren, qatë që nuk i ka shiju pa tjenë, për ishte kanë bërë timin që të qëtë, edhe i kanë lonë cigaren. Është e vërtet që shumë të jetë me si timi. Timi, ma shumë timi të borë për me pinë si sa shia, dhe shia po, ama, timi të knaqë. Qa jo me ta relaxu trunin. Normal sa relaxon, po na, në një njëri t'ja borë për me relaxu. Ku mu t'u relaxu, për shirë? Kap. Shikos të ndërruar sa po u veshëm me rrobat tona dhe këtu jena bo gati me shku te kasapi i dhëmbëve. Te ky kasapi i dhëmbëve me t'ja bo dhëmbë një vizlim. Kapi, ta zhveq edhe kena mi abu dhëmbë që shumë asmini. O që është to? Ta qena të shku ka dalë dole veç për presim edhe viskin, mu vesh edhe me t'ja kjot te... Te ordinanca e... Po, një njërë. Se kina... Më speroni t'jem që kjo e ma i gotë që rë kjo... Që, tash jena, tamam. Shumë frizuru në folë dhe kja. Po është edhe do ditë edhe unë e flokë si ti kanë me mëra. Kena me shku në Turki. Abi, nasësën? Kër këthejnë në aeroport, në avizdo në kryta ti. Kër këthejnë e qëtu, flokë shtu. Kër jena në Gjilan, edhe veç sa jena afrut e ordinanca e poshës. Këtu apo më tregoni ma saksisht ku o që kjë venit që? Po shë po që kjë venit qëtu? Këtu është një gjisi i Gjilanit. Jo, këtu është bashkë stacioni në Gjilan. Te stacioni autobusave, veshë ja futin të poshtë, qërë një rethi ku? Qërë një rethi? A veshë një rethi? Zatë ku, ba? Majde mas meje, edhe po poshkën të hymja e poshës. Që që veshë një protetika. Ordinanca specialistike e dhëmbëve protetika. Let's go! Zore keni me shkel që tu komën një që keni problem me dhëmë, se si ta që t'i këto këtu? Nga një dërtë, mos ka ku që ju pështonë. Vesh për gafin. Vesh për gafin. Po hapët ordinanta. Only for me. Për shëndetje. Ue. Për shëndetje të funa. Këtu jetë e pata. Po është ku ku mu lune veç kalzon? Që të kardin ke përdojnë një zakonisht, që të e përdojnë një veç, përshamu se ta shkallë gafin. Ashtë të pa përdojnë. Special, ha? Këtë pacienta ti presu i mirë, po gafin normal që e kena pak ma special. Kada ka dojnë e pianismi po përgadit mi, dore me veç uniformën, mu kalzu ma profesionist, që ishë edhe dojnë, edhe vazhdojnë ata një pak shift një diçka diçka. Unë e s'ko në fa problemi në dhëmë, po veç një zbardhim i bukur nga mu kanë, estetike, i poshës. Edhe për ata që dojnë me artë e pasha, edhe që se keni problem me dhëmë, ose për zbardhim dhëmëve, që që gafi tash kam i bo, pasha e ka një ofertë për gjithë ju që e këqy një videon. Pasho, vazhdo. Po, do me thonë, zbardhimi bëhet një profesionale, me lasaj profesional, ku qmimi zakonisht shkon prej 100 dhe 150, për këtë juve që keni që e mëroni zbardhu, veni do me thonë, si shikus të gafit e kena një qmim shumë të lirë me 50%, dhe me thoni pagjes shumë simbolike për mi avodhën të borë perfekt. Veç që thoni e kena po videon të gafi kena orë për qaq zbardin dhëmve dhe kryot puna. Kine dhe automatikisht, automatikisht bëhet zbritja automatike. Ta shqyë mi dhëmpë mu, tani del përfundimi i dhëmbëve. Gafi ullë, po mo, mu qupi këtu hit. S'ka kushëm qanë, më. Këtu tash më kanë shu krejt trupi, fuqi s'ka gafi, edhe me dojsh më qu, s'gutuaj më qu. Tash këmë e di që ka me mbo pasha. Salat. Djem tash, do më thonë, u vo izolimi i mishit dhëmve që është njët shqip ose gingivës, për mos mi atë dëmtu laseri, do më thonën, gafit. Edhe tani keni me pa masi t'ja lëshojmë laserin, në fond e shifni anë njerë rezultatin, se gafje për arsye që tash nuk mundet me folë, ja spjegu ma unë e pak. Që t'jem tash për momentin, më thonë, kena fillu seancën e zbardhimit. Këtë e kemi caktu, sa minuta, edhe e shortën. A është në regull, Gaf?
Njerëz, seanca parë veç sa u kry edhe veç kyçyni se çfarë zbardhimi u kanë. Veç kyçyni çfarë u bë, se jo që u kanë. Qëni. Kjo diçka fenomenal. Kjo se më bosh veç të OSS protetika. Apo... Te esa posha. Maksimumin do të me dhëmë. Që djem edhe rezultati. Tashtë, kena me shku edhe me largimin e këtyne izolatorve që shi njifën. Që djem. Dhëmë të gafit që i ka shumë perfekt dishka. Edhe na, stomatologat, dentistat, e ndjem një knaqësi, kër na vjen një pacient shtu me një gojë kështu ka qëtë mirë, me dhëmë të mirë mbajtën, ta është veç, do me thonë, me zbardhime, me pastrime, me mojtë higjenën. Ta është e mas, veç që shtu ku me netë. Këto pra zbardhimi ke ekstra pi poshës edhe e fandirojmë shumë poshën. Respekt për to protetika GG. E i knezga? Super, ekstrem bukur, gjithë shkan regull. Kur gjo iq, pas siklet, pa kur që far dhimte, pa kur që far munimi. Perfekt dukon. Jema për fat kesh jemi në përfundim të videos. Speshini për mori qonten me qip të BMW-a jem. Që këtu të shpia poshës. Po normal me poshën këtu bashkë. Do më jo fundi sa i dite, a? Pjerë fundi edhe i videos, valla ditë shumë e bukur. Zdi, asë njerë si më konë me shetit qështu, si kur sot, u konë ditë tepër e bukur, po edhe qyteti i bukur edhe vene ka posë shumë mira ku kena posë edhe me bo vlog, edhe me shetit gafin. Po, mi pas ko edhe një avë, s'munë me shetit komplet qështu duhet të mamë, kismet në erë tjetër, duhet më ardhë prapë. Kështu pra unë i përshëndes Viskin edhe poshën të dytë. Edhe kismet me e tjetër i presin Prizren. Këta dytë edhe previn. Djema, erdhëm për fundim të videos. Kjo pra ishte videoja ose vlogi sot që e kena bo në Gjilan me poshën, previn edhe Viskin, që kjo pra ke e gjitha për sot, jom BMW këtu të këty për më Prizren prej Gjilanit. E falenderoj mas shumë ti poshon, Viskin edhe Previn shumë që më kanë prit sot në Gjilan. Edhe i kërkoj falje për këtë ata që s'kanë mujt me më po sot në Gjilan, kush ka pos qef me më po. Jena knaq shumë, te për më ka pëlqy Gjilani si kur qyteti vogël, te për më ka pëlqy. E kumë pos plan atë diqka tjetër me bo në video, po nuk u realizu që ai plani, po ndoshta në herë tjetër bohët që ato që e kom ndërmen në Gjilan. Falenderit shumë për gjithë qka, falenderit për shdo komend, falenderit për shdo like që e keni bo e për shdo dislike. Ju dua shumë, shihemi në video të rodhës, shumë shpejt, ju do nga fi, ciao, ciao, bye bye.